Selam aleykum. Jetan është të shkurtër. Jetan është të shkurtër. As që e paramendoja. Deri dje isha foshnje. E sot një plak me baston në dorë. Si ku fëmijëria, që atëherë as që s'kuptoja. Si ku rinia, që mendja ime e vogël vetëm nga knajtësit e kësaj bote me ndonte. Isha ma gjemësur në këtë botë misore. Krenosha me fuqin dhe bukurin time trupore. Mendoja se gjithë shka e kam në dorë. Harrova se dhe unë e do të bëhesha një plak me baston në dorë. Se sa shpejt kaluan vite, as që e kuptoj. Sa shumë e urrej vetën, pse gjithmonë nefsin tim dhe gjoj. Që çdo herë nga e keqja më dërgoj. Shkoja në përvorrime, varrosesha njerëz të tjerë. E se mendoja se dhe një ditë unë do të isha në ndhe. Ndëgjoja shejtanin, armikun tim nëmër një. Sa turp më vjen tash, si të kthehem të zotin? Ah, si kur të kthehesha në fillim. Por jeta nuk ishte kthehem. Andaj ju që e keni këtë fat, kur shejtanin mos ndëgjoni? Urdhrat e Allahut, sa më shumë të zbatoni. Se në këtë botë, se në tjetërën botë, pato, mos mendoni se do shpëtoni. Faleminderit.